Po dhurata, përshëndetje për ju në studio, përshëndetje për gjithë shikuesit që po na ndjekin të TVN. Siç e përmend edhe ti, ndodhem këtu në Ferizaj, pra pranë vetes e kam edhe profesoreshën pranë vera. Profesoresha është profesoresh e artit e pikturës saksisht. Edhe së bashku do të flasim për një lloj terapie e cila po praktikohet tash së fundi këtu në Ferizaj dhe ajo do të na flet më shumë rreth kësaj terapie, cila është terapia e artit, për me na tregu për më, pak më shumë se ndoshta çka është dhe si praktikohet. Pranë vera, faleminderit shumë që pranove të jesh pjesë e kësaj interviste. Gjithashtu edhe juve faleminderit për interesimin rreth art terapisë. Tregona pak më shumë se çka është saksisht kjo lloj terapie, edhe si sjell dobi tek fëmijët me nevoja të veçanta. Art terapi është një tendencë e formës moderne e cila praktikohet për psikoterapi. Është një metodë jashtëzakonisht e mirë që përmes artit të futemi thellë në gjendjen tonë emocionale, psikologjike, shpirtërore, sepse është njëra prej terapive e cila rrallëherë ose më thonë asnjëherë nuk gjenë refuzim, varsisht nga probleme që e kanë personat që kërkojnë terapi për mes artit. Tregona pak si erdhi deri tek ideja, po besoj që pak më herët e ke pas ndoshta si vizion kështu në mendjen tënde. Tregona pak më shumë për këtë pjesë. Muna me thonë nga informacionet për art terapi që i ka marrë kur më ka lindë ideja me punurat kësaj fushës, që fjala si term art terapi është përmend për herë të parë në vitin 1938, por më me thonë që tek ne në Kosovë është një praktikë e re. Kur fillova me art terapi, fillova të kriju eksperiencë në qendrën e fëmijëve me Down syndrome këtu në Ferizaj, si mësuese punëtore, dhe të e po efektin të cilin e kam mëri për mes artit, duke e zhvillu vizatimin dhe pikturën, jam di jashtëzakonisht mirë, mandej e kom hartu si ide, si projekt për me zhvillu dhe në atelin time, ku në atelin time kisha mundësimi përfshi një fush më të gjerë të fëmijëve me probleme më të ndryshme për te jasajna fëmijëve me Down syndrome. Po terapia për mes artit, normalisht arti është një fush shumë e gjanë dhe mund është me e praktiku në format të ndryshme, onë e zxodha që ta praktikojmë për mes vizatimit pikturës, për gjithashtu dhe për mes muzikës duke e zhvillu aktivitetin e pianos, por gjithashtu me dhe me një ndim të një profesioniste sociologe e cila gjithashtu krijon lojra psikosociale në këtë aktivitet dhe jam jashtëzakonisht e lumtur që kjo ide gjeti mbështetje në Ministrinë e Kulturës, ku dua t'i falenderoj gjithashtu dhe ata, po dua dhe të falenderoj për bashkëpunimin e mirë dhe për besimin edhe nga qendra Down syndrome këtu në Ferizaj, gjithashtu dhe nga qendra e kujdesit ditor PEMA, të cilat pa hezitim më kanë ofru ndihmë përveç bashkëpunimit që i kanë sjellë fëmijët në atelin time, gjithashtu ka marrë dhe këshilla profesionale nga stafi që punojnë në këtë qendra. Tregona pak deri tash çysh janë kanë rezultatet dhe sa janë interesuar, sidomos prindrit për mi sjell fëmijët e tyre. Veç se jemi në fillim të aktivitetit, është java e tretë kjo javë, është pak herët që të themi për rezultate, edhe pse rezultatet kanë qenë të sigurta, sepse përmes artit, edhe ashtu arti ka qëllim që të prekë thellë në ndjenjat e tona, najherë me e zbulon edhe naj pjesë që na nuk e kemi ditë, por gjithashtu edhe procesi është i tillë që krijon një përqendrim jashtëzakonisht të madh, një fokus të madh në detajet e vogla. Është pjesë e punës e cila e zhvillon sidomos për shembull me këtë kategori të fëmijëve që unë po mirna me ta për momentin.
është ata e kanë domethënë këtë nevojë, kanë nevojë më qenë pak më shumë të të përqendruar, të fokusuar. Rrjedha e punës është e tillë që është pak a shumë si një lloj meditime. Por kjo nuk të më thonë me praktiku vetëm fëmija me nevoja më të veçanta, më specifike. Na kemi nevojë të gjithë për një terapi të tillë. Unë vetë, kur e kam atë pjesën time, ku unë punoj për vetën time dhe krijoj, e vrej, të më thonë, e vrej rezultatin edhe të vetja jam qëtësin që ma jep piktura dhe vizatime. Por ndina shumë mirë që punën tem, profesionin tem, muna me përdor, për me shpërndamet të tjere dhe me enda këtë dashni dhe mirësi që e sjell, muna jam, profesioni jam. Sa është pëlqyë, sidomos prej fëmijëve të cilat kanë këto nevoja të veçanta, a kanë pa më shumë si në formën kështu të argëtimit, apo të regona pak për këtë pjesë, sa është pëlqyë prej tyre? Edhe sa kanë qenë ndoshta prindret, suportues ndaj teje dhe edhe krejt kësaj, këti projektin pak? Tregova që kam një eksperiencë një vjeçare në qendrën tonë sindrom këtë në Ferizaj. Dhe më thonë nga kjo eksperiencë, shtytje matë madhe edhe vullnet matë madhe mora nga besime të cilin e gjitha tek prindrit e fëmijëve. Dhe më thonë kërkesa ka qenë ka ardhe nga prindrit e fëmijëve, por gjithashtu normalisht edhe nga fëmijët, sepse dy qendrat që unë bashkëpunoj me to, kanë një numër shumë të madh të fëmijëve, por në këtë projekt, po gjithashtu edhe në pjesën e aktivitetit tim si stimulatore kur e kam bajt, kanë qenë vetëm fëmijë të cilët kanë shpreh interesim, të cilët kanë talent për pikturë dhe për vizatim. Tash jam shumë e kënaqur që kam arritur numri i të interesuarve për këtë aktivitet dhe kur jemi taku mas një kohë, edhe plus jemi taku më një ambient të ri, më ka befasu shumë reagimi ty në sepse e kanë prisë shumë mirë, të më thonë gjatë pjesës aktivitetit na kohën ku e kalojnë, a duke kriju bashkë, ka vetëm busqeshje në fëtyrën e ty në, të më thonë krejt rjedha aktivitetit e procesit të kursit të vizatimit, pikturës, gjithashtu dhe të pianos, është diçka shumë spontane, është një diçka që ka gjithë shumë ikpritje të madhe të këfëmija, sepse e përjetojnë shumë mirë, nështë në herë përfundanë dhe orari, e hukë misensin e kohës nga dëshira e madhe, të cilën e shprejnë ata për me kriju. Muna me thonë shlirë që gjatë aktivitetit për zhvillojmë shumë dhe komunikem, gjë për të cilën ata ka nevoj për mes pjesëve, ku na gjejmë inspirim që ka me trajtu në vizatim dhe në piktur, ata më rinë me mësu për ambientet të ndryshme, për kafsh të ndryshme, më vazhësish se ku e gjejnë inspirimin. Ka format të ndryshme, në do njëherë dhe spontane, por projektet ashtu që janë lidhë njëna me tjetërën është për shembull nga aktiviteti, kur vinë nga aktiviteti me lojra psikosociale, zakonisht shumica për tyne gjatë ati aktiviteti dhe e gjenë një inspirim shumë të madhë për me vazhdu me kriju në vizatim ose në piktur prej prallave të ndryshme të cilat i lexojnë dhe informacionet të ndryshme që i marrin prej lojrave nga sociologia. Na trego pak gjithë procesin që shfilon dhe është ta kjo loj terapie dhe sa zgjatë, sa herë në javë të keni, na trego pak për këtë pjesë? Po, këtë aktivitet e shfilojmë dy herë në javë. Është planifiku që të zgjasë më shumë, po përshka të ngarkesës të cilët e kanë fëmija dhe prendrit, sepse normalisht janë të angazhu në qendra me terapijat që ata i kanë të domosdoshme, por janë edhe adoleshenta të cilët ndjekin dhe shkollën, ma ndej u zvoglu pak ai planifikim të cilin e kisha, zhvillohet dy herë në javë, në ditën e enjte dhe ditën e premte. Më në më thonë që një pjesë bëjë kemi i reditës është që na e kalojmë bashkë, dhe në fundit, besoj që ka një rezultat që ka më mri mu pa dhe më përcjell dhe
tek artë dashësit të cilët shpresoj që do t'i kemi në vizit, sepse do t'a realizojmë dhe një ekspozit me punt dhe me rezultatin të cilin do t'a mbrim, sepse kjo aktivitet do të zgjas gjithsej 5 muaj, po përvesh pjesës kreative të cilën do t'a zhvillojmë brenda ambienteve tona, na do dalim jashtë dhe në teren, sepse projekti quhet krijime të shëndetshme dhe njohje me trashëgimi kulturore. Do dalim në teren, kemi disa pika të cilat do t'i vizitojmë nga trashëgimia jonë kulturore, që është pjesa shumë e rëndësishme këtij projekti, sepse përmes vizitave dhe punës praktike të cilën do ta kemi në teren, ka më ka një njohje e re, një informacion i ri për këta fëmijë. Dhe përmes vizualizimit të cilin do ta kemi në teren, ata dhe do të realizojmë punë, sepse është forma më e mirë që këta mos me harru. Gjithmonë ona praktike, dhe më thonë, është shumë e rëndësishme që ta kemi kështu në gjatë kësaj pjesë të cilën na do të jemi bashkë. Pranvira të regon pak, sa me ndonë që është rëndësishme, ndoshta kjo lloj terapie, pra art terapia tjetë edhe në përshkolla filore, tek nxënësit të tjerë, tek nxënësit që vijojnë pra në mësimi normal. Thash kjo formë e terapisë është e domosdoshme për të gjithë neve, sidomos edhe për shkollat, sepse siç e dim na shkolla fillore, shkolla e mesme, mosha e bën ato të vetën, i ka krizat e veta emocionale dhe jo gjithmona mrim me e shprej për mes fjallëve, se na i herë kemi dhe ngecja, na i herë edhe nuk doj me tregu për ashtuje të ndryshme, e art terapia për mes artit është një form e të shprehurit, ku vizatimi dhe piktura gjithmonë rrjedh nga shpirti, është një diçka që ti nuk mundesh me ikë, në çfarë kap me kriju, normalisht që diçka që të vjen man, është diçka që të endjen, mrena vetës tonë dhe është një formë e cila më mërmenja që ishka një e duhur mu praktiku në për shkolla tona. A kam fillu veç se me pikture me krejt këto edhe nëse po të regoma cila ka qenë ndoshta e piktura që t'ka habi ty edhe ndoshta t'ka mbejt mend ndo një gjë që ata e kanë shprej për mes pikturës? Ora e parë të cilën e zhvillum aktivitetin, ka shumë emocionuese për mu edhe për shpresoj që ka më madhuruat për nem Flertone, njën e plenzonësave të me, i cili për mes vizatimet edhe e tregoj krejtëndjenjën e tina për takimin që e patëm pra bashk, për mes vizatimet lexohet shumë mirë emocionit ti, gëzimin që e ka përjetu që u këthy prapë, sepse e ka vizatu atelien, studion, e ka vizatu ambientin, aty që e ka po, po e ka bo vetën edhe mu, ku e ka shkru të aman, konë shumë i qartë, e ka shkru emrin e ti dhe emrin tim, edhe më ka dhuru një lullë në dorë, dhe më thonë, në atë vizatimin ku ajë mu më ka parasit, më ka parasit me një lullë në dorë, edhe është prej punëve që më kanë gjallë shumë emocione dhe së besoj në i herë një që ka me harru. Tregona pak për synimet, ndoshta pak më të ardhshme të cilat i ke ju veç me këtë projekt, pasi të bon projektet ndryshme, gatiset të ngjajshme me artë gjithmonë, tregona pak për projektet të ardhshme. Shumë kisha pas dëshirë këj projekt me vazhdu, po normalisht me vazhdu me një dimenzion pak më të madhë, sepse ndoshta kam ide cilat kisha mojt me i vizualizu, mi realizu, dhe vetëm përshpresoj që kam e gjithë për kraje njëjtë kur në këtë ide që e pata. Tregona pak më shumë për mesazhet cilat këta fëmijë përcjellin përmes artit që shumë shpesh ndoshta të bëjnë ty me komuniku edhe me prindret e tyre, a ka pas ndonjë rast të tillë tash me këtë projektin e ri?
Po, është një fenomen që unë nuk e di pse ka që vonë e baj vetëm pak fajtore pse ka që vonë komri me i njëftu këta fmi, sepse me njëftime në këtyne, unë e kom njëftu edhe një dashni ndryshe, që nuk e merë kështë në gjendje normale, është një dashni pakushte, dhe me të vërtet është gjithçka të ta shumë pozitive, është pa kufi dhe e shoh mandej edhe te pjesa kreative ku këta prapse prap janë vetë shpirti, ajde për mes dorës tyne që dalin ato fleca të bardha, gjithmonë janë mesazhe shumë pozitive. Po shpresoj që kemi më ju pas mësafer prap në ekspozitën tonë dhe keni me qenë dhe ju dëshmitar të kësaj që unë po e thamë, edhe pëse është vetëm filimi, po nga puna para prake që e kisha, jam e sigurt për rezultatin. Tremona, kemë do një numër që e ke pas sa nxënësa, apo sa fëmi i ke në këtë projekt, edhe gjithë ekspozita, sa piktura në total do t'i ketë? Për momentin në këtë projekt janë të kyçur 16 fëmi nga të dy qendrat, por gjithashtu për mes rrjeteve sociale dhe intervistave të ndryshme, po edhe për mes kësaj intervistë dhe shfrytëzoj rastin, të ftoj dhe prind të tjerë në qoftë se fëmijët e tyre kanë interese, më kanë pjesë e projektit, nuk dhe më thonë më kanë vetën të ferizajt, s'ka lidhje, në momentin që ata kanë mundësi me i sill, janë shumë të mirë se ardhën, por me këta 16 fëmijë kam parashiku ose para pa që në ekspozit të janë rreth gjithsej 100 punime. Por gjithashtu nga kjo ekspozit me do të mbetet edhe një katalog, kështu kujtim për shumë gjatë në raftat, në shtëpitë e tona. A punojnë në grupa apo se cili i ka individualisht atë pjesën e vetë cilë të punojnë? E të regon pak edhe për këtë pjesën e procesit të punës që e bojnë? Po, pa tjetër, procesi punës në aktivitetin me lojra psikosociale janë grupor. Gjithashtu dhe në kursin e artit figurativ në vizatën dhe në piktur janë grupor, përveç në pjesën e kursit të muzikës, në piano, normalisht janë mbat mësimi individual, me se cilin veç e veç, por në muzik, përveç kursit të pianos, e zhvillojnë dhe kursin e perkusioneve, dhe perkusionet janë kështu me grup. Pranvera, unë falenderoj për gjitha informacione që na dhe, dhe po shpresoj që prap kemi më taku edhe në ekspozit, po ndoshta edhe të vim edhe të apërcilim këtë procesin nga afër se qysh zhvillohet një ditë e jo edhe qysh punojnë në zënësit e jo. Prap, falimderit shumë, Pranvera. Falimderit dhe juve. Kështu, pra, për e përfundojmë edhe këtë lidhje direkt, unë ju falenderoj shumë për vëmendjen, takojemi në studio.